A Virgo Giulie! Mirë dita, Aldyl. Mirë dita. Shumë mirë po dofër sëtë. Falë me nërës. Që është të jo? Shkuve? Po. Më shumë, këtë. A... A banë me ditë. O... A... Që kjo maj mati pe ministrisë e madhi e të caketi. Aha, që është se të qëndrësi. Falë nërës. A banë me ditë për shkam kine thejerë. Po, ju kena thirë sët, mi au bo një pytje, është pytja përfundimtare, me kitë pytje që e kalën i shkanin shpet. Unë e këmë zubë, atë vëllarë, po. Së tëtë, Abdyl, së tëtë, që kjo është pytja, testi. A e din qëka është kjo? Qëka o që kjo? Po. Pej hane shihet! Që kjo? Jo! Po që kjo është top! Bravo, bravo, Abdyl! A një fërshamë! Një i lirë, te si është ma vonë! Ti, cakën se, me ti... Rashit! Mirë dita, Rashit! Mirë dita, doktor Resh! Mirë dita, ministri! Mirë dita, doktor! A e një lorë, a e një mira! Qaj, a pak, ju, qëshirin, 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 ju kemi thirë. Në klinikën tonë psikiatrike, jemi të e bo një test për juve pacientat që jeni që një vjetë e ma tjepër, në këshur sa keni përparu, nëse e kaloni këtë test, mund edhe me shkun shpe. Shumë mirë. Tash, qka është që kjo? Testi, pytja është, qka është që kjo? Që kjo? Po, që kjo? Ja, që kjo? Që kjo është tëpë me dy gryka? Shumë bukur, bravo, Rashit, shumë mirë. Je i lirë, ma vonë e ki rezultatin. Vegan fusha! Vegan fusha! Vegan fusha, vjen ve! Mirë dita, vegan! Mirë dita, mirë dita! A e lodhë? Jo, jo, jo! Qikjo, qikjo! Lodhë! Shumë mirë, vegan! Lodhë, me qikjo! Shumë mirë! Lodhë! Ach, nësa këtë, vama nësa këtë, lodhë, vama nësa këtë! Që kjo tëmë? Bravo, bravo, vegan! Bravo! Ja lova, kuku vesh, une, jem lova drejtë në mund! Ja lova këmë shisë, ja lova më matë porën! Qishë desh? Ja lova më matë porën! Ja lova! Qishë, qishë, qishë! Ja lova se une, ma përmas ma përë! Ma përmë, ma përmë si! Falë mo, hajde! Ja lova! Ja lova! Sa i dhash? Unë i dhash, tu opet i dhash, lavashk!